Te letra e 2. Të Timoteot, kapitulli 4, vargu 7, ledzojmë Luftën e mirë e luftova, e përfundova vrapimin, e ruajta besimin Këto e në fja që thot në fund tjetës Apostoli Pal, i cili përhapi kështërimin në mbarë Europën dhe Azin A i thot se e luftoj luftën e mirë, pra bërit shmos, bërit qëto gjë, që i kërkoj përëndia për të bërë me gjithë zemën e ti, me gjithë vullnetën e ti. Dhe këtu thuat në fund të jetës se a e përfundoj vrapimin, pra gjithë garen që kishte për para, për të unë dhe për të bërë vullnetin e përëndis, a e përfundoj në bas të kërkesave dhe specifikave që i dha përëndia. Dhe këtu në fund thuat një fjalë shumë rëndësishme, të si nuk duhet të harrojmë kur, që thotë e ruaj të besimin. Këtu të thot se me Ato vështësi që i kaloi, më qëtë dhe sfida, a i u mbështet gjithmon të këzoti dhe u fërsuoj gjithmon, prendaj e ruet i besimin. Ishte shumë e thishë për të që të përnë të kompromis me botën, ma dhe dhe me makatin, por a i qëndroj i fort në besim dhe e ruet i besimin. Unë ngull fort të këpërëndia dhe unë mbështet të ka i plëtsisht dhe i e ruet